Fushata elektorale duke se po shoqërohet me tensione veçanërisht mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Një javë pasi Josefina Topalli replikoi ashpër me kryetarin e Kuvendit Ilir Meta për blerje të votave në këtë seancë plenare, ka qenë Astrid Patozi, i cili shoi akuzën ndaj kreut të LSI-s. Patozi ka deklaruar se bllokimi i biznesit kandidatit demokrat për Bashkinë e Vorës Fiqëri Ismaili është një sulm politik, pasi miellit janë bërë të gjitha analizat në Itali. Rezultati tregon që është tërësisht i pastër dhe kjo e nxjerr zbuluar bandën e LSI-s që e bllokoi me urdhër politik fabrikën. Në çdo vend normal, ky do të ishte një skandal i përmasave të jashtëzakonshme, por problemi është se në këtë qeveri asgjë nuk ndodh, pasi xhahilet e pushtetit janë monument kulture që mbron nga Ilir Meta dhe përrjedhoi edhe nga Edi Rama. Nuk do të bëja asnjë replikë me deputetin, por me qënë se foli si zëdhënës i biznesit Fiqos, kandidatit Partisë Demokratike në zonë e Vorës. Në rast se analizat dalin si që pretendoni ju, atëherë do mbajnë përgjegjësi ata persona që kanë bërë atë inspektim. Në rast se dalin ndryshe pasaj, jam i bindur që ju do të kërkoni falje si njëri civil që besoj që jeni. Për para kësaj fushate, u bë proverbiale slogani juaj me qetësi dhe dashuri. Tani, ajo që unë shikoj të ju, gjatë kësaj fushate është se ju keni humbur qetësinë. Dhe i bie që t'ju ketë ngelur vetëm dashuria. Por unë kam përshtypjen që dashurinë se keni pasur kurrë, se nuk mund të ketë dashuri me blok. Jeni sigurt që do të vazhdoj me qetësi e me dashuri, edhe me ju dhe me cilin do tjetër? Majoranca dhe opozita kanë debatuar ndërkaqe edhe për ligjin për investime strategjike, i cili ka krijuar hapësirë Partisë Demokratike të përsërisë akuzat për përkeqësim të klimës ndaj biznesit. Me shumta, ky projekt ligj nuk është për të hedhur poshtë, mund të futet Facebook, si status në Facebookun e kryeministrit, dhe të urdhëroheshin sot 100.000 militant që brenda një ore të bënin like në të. Kjo do t'i vlende në përgjithësi kësaj lloj propagande. Eksaktësisht ky ligj duhet për këtë. Edhe për t'i dhënë siguri çdo sipërmarrës i vendas apo tuaj që investon 50, 60 apo mbi 100 milion euro. Sipas opozitës është absurde të flasësh për investime strategjike kur investitorët po largohen nga rritja e taksave e bizneset paguajnë sot çmimet më të larta të energjisë elektrike dhe karburanteve.